hidhni sy në botën rreth teje. Në duke kaq perfekte e magjepsëse, por që në brëndësi ma mbuajtje të shumëta të shkaktuara nga vetë ne. 70% e femrave thonë se janë dëmuar të paktën një herë nga partneri i tyre. Një në 10 fëmijë janë dëshmitar të dhunës në familje. Dhe 6 milion nxënës mungojnë në shkollë për shkak të bullizmit. Një në 3 viktima të dhunës në familje janë meshkuj. Shtat nga 10 femrat abuzuara shfaqin simptoma të depresionit ose stresit post-traumatik. Dhuna është një fenomen për të cilin dëgjojmë të flitet kudo si një plagë e shoqërisë. Nëpër televizione shohim reklama sensibilizuese. Nëpër rrugë postera të ndryshëm. E në shkollë zhvillojmë orë të veçanta për këtë problem. Tashmë të gjithë dim llojet, pasojat, shkaqjet e dhunës. Por kjo zëvend vetëm në teori. Në praktik nga ana tjetër çdo gjë ndryshon. Krenaria nuk na lejon të bëjmë bish një sherrë të parëndësishëm. Dëshira për të rënë në sy na shtyn të vim në lojë njerëz të tjerë pa menduar se sa shumë kjo gjë i lëndon ata. Përdorim dhunën si mënyrë për të treguar forcën tonë, kur në fakt ajo nxjerr në pa vetëm dobësitë e njeriut. Kërkojmë paqe, por nuk e ngrem zërin kur na vjen rasti. Ndihemi shpesh herë si viktima të dhunës, por e dim se edhe ne vetë jemi përdorues të saj. Nëse duam vërtet një shoqëri të lumtur, duhet të shihemi në pasqyrë e ta fillojmë ndryshimin nga vetja. Secili nga ne mban në dorë çelësin për zgjidhjen e këtij problemi. Mjafton të shtrim dorën e mos ta mbajmë atë të mbledhur grusht. Ti je zgjidhja.